qelësir, o qelësir. Shtrik, shtrik, o shtrik. Nga mbive në prag ti mua, ha? Nga mbive në prag, moj. Po si, moj, nuk le grua të palati pa e bërë kurv? Kush e ti, moj? Kurva janë me. Ua! Po ti të ti të ketë si në frityr ti, moj. Kush e ti, moj, kush e ti? Ha? E kluara e veut e ti? E. Ua! E vjetë të nëjnë zinje të neve, ha? Po mirë, moj. Shpate ti me afinat. Azo. Ja e njofin këta. E njofin atako, ke follur ti. Edhe me afinan ke shkuar, po mirë. Ua, po këtë e ishë mund jenë. Si ti dalë për para unë, moj, si ti dalë për para afinat. Mos i dilë për para, me dilin ambra, po. O, kjo vashë, moj. Moj ti. Moj se po mëso se durimi, moj, të hëngër, moj se mjë të hau. Ta hap mish me dhëmë! Qa të beshme? Ta hap mish me dhëmë! Ma është mutin! Ah, ah, qa të bëjtë se jam në palat dhe nuk për ta zdo se më gjonë dynjaja. Po ty të kisha në një pyllon. Ty të kisha në një pyllon, do ta kisha në zirë shpirti nga bytho do ta kisha në zirë. Na me, na. Trige qërë. Po ti ishin vetë në pyll, unë ta qoja bytho në gojë. Mërë të keqër. Po me ty së shma njëri vesh të mere mund. Po me nusën e nurës, moj. Me nusën e nurës, qa pate ti? Kurv me. Po ku e njefti me atë, ku e njefti atë që kësë skallën hupa unë? Po për kokë një fëmime, për këta nuk e di unë. Me ka thënë Gjevojica për këta. Po së bjerë në qafë, moj. Ku shka thënë? Gjevojica. Hajtë se reguloj unë me Gjevojicën tani. Reguloj e mere, hajtë të pini kafe, Të flasë telefon! I vjerën përndis! Alo! O, nën Gjevojica, si je? Si kalove? Të lutem, a ka mundësi të vish 2 minuta të shtëpia? Se ashtu e kemi punë? Të rikjusë more me qështë 2 minuta! Mirarqë! Mirarqë! Os me vjerën e qafë nëse se i vjerën rëndë zotit! Unë vërtet flasë ta si shumë, po se me keqe! Ti si shumë, a? Po ti fletë shumë! Jo një qikë! Di si tonë... Për këto që plasin si ty? A e ti si to? Ti japin shumë gojës me? E dike këto. E ha shumë mut nga goja e ti. E dike këto ti. Po kjo Gjevojica më ka prishur. Unë erdha në fshati dia, unë që shikë kurvat, këtu i njo. Po do vi Gjevojica. Do vi tani Gjevojica. E të vi. Do vi. Hyrë. Ja, se erdi. Hajde me, hajde. Hemë një zemë, hajë një shalana, këtë bërë një gjëtë mirë për drejtë me. Këtë e më në Gjevojica, në të jemë. Ha, si jeti me motër mirë? Shtë jemë. A vasë, o kushtë? Dremite në në qiku, që lo dhe? Kushtë të lëme? Të lë kjo? Se, që kime muatë? Angri me grajë. Po me po, të hëngë graute. Një stoj janë të tëra. Në Gjevojica? Urdro. A, manë moj të bëj një pyetje. Po. Si e njefti atë nusën e nurës, ha? Si të duket ajo? Nuse nurës, ajo e kati tretme? Po. Do gja gruash. Ja qikon. Po më përshëndeca, zbresim në përshkallë, po vishet bukur, jam artiste, më thot, jam balerine dhe, edhe mua më përkëtjen artistët, se djetë jam artiste ve. Pa, moj, lafazane, qa të thuash? Prite, prit, ma hebe mua, ma e shusha men e mutit, ku tja dreftimej? Po kur të tashun, qa pune bënd, ti më të endire këmbët. He? Epe të endire këmbët. Po është balerinë të kam thënë, be është balerinë. Edhe balerina të ashtu e kanë punën me të ngritur këmbët, si të bati? E po jam kështë kuptu. Edhe ju më të të një lafa në e të vojë. Po me të eqë ngre këmbët unë kurvë. Ashtu, a? Aman, kur do më shporë është ti nga shpia, aman! Avash me ti, avash. Apo gjeni aneni ju co plakë... Jo, ma jo, në Gjevojica, nuk gjeni anenun. Po kjo, s'ka lën grua palat pa për kurë, moj. Pa kurë, moj, anë, me qke? Nuk flasë kotën. Ane, i jep ca gojës ti. I jep pak si shumë, jo ca kjo. Se mos këthen dhe për mua që jam kurë, se që nuk fred nga ty. Kuda dhe atë që time, o për kokën tënde, le që s'ke fityr kurve e fare. Mos, më shiko mua si matë qitoni. Hyrë! E në një kurve është. Udra.
motra. E me plaka, ç'bëni? E solla kokën ti. E solla. Hajde mollojis. E ke ndonjë gjë ti? Do mollojis. La fosu me këtë. Po, do mollojisem. Ishe ndonjë gjë ti? Un. E. Me këtë me. E, me këtë. Moj, nëna Lea, me anglishtën mirë, po e mëson? E, po e mëson, se do i kinë karnada. Po, nuk e di qa i thonë asaj, moj. Kujt? E, am a bitch, gjdo me thënë. Shqit shumë sa. A pushto! Shpegoj, am a bitch. Jam kurv. Këte e di. Po, jes do me thënë. Më plak e keqe se ty nuk ka, bu. Sa e keqe e me si jetu, qa ke bërë? Mja me mja ju, mja. Ti ke qa. Apo gjeni co plak ju dhe he. Edhe ti me mu si jep gojë shumë. Ika, unë se kam le njëllë në zjarë njërë. A me këtu na! A ku ke gatuar në njerë ti po ha, rullë bëth në ti? Ato ka shoqin e vetë, ne kemi shoqin tonë. E po thash ashu koca ti ik nja pa. E, pusho. Ere varu qilon, këtë besirat e qelmura. Po ti moj që kishe që përdisja i shumë, dërte unë gjoheshe. Ja, moj me këtë lafazanin. Moj, o ty e kupton ti që nuk dalë të nga shpia? Se sa dalë nga dera vinë gratë e palatit, por jasa i vjetës tënde se ka thënë këshu e ka thënë këshu për mua. E fajt? Po mund zi jeta, moj. Por nuk e duroj të të më shpi, moj. Pa bashkë me. Ka këtë, të drejtë, të keni e bashkë, po. Po me në fleti qikti në nanea, fleti Lasu, flasë, po, jo ty, fityr kukumar, që ta kam thënë, ti kam thënë dhe unë. Ti ke gjetur këtë, mo, e se tisha unë nusja jote të kapja nga bytha nga balkoni, ti dhja. Jo, po folë. Jo, ka e keqe që është, bo. Urdhëra, hyrë! Gjela, duke pastruar gjithë ditën e perëndisë. Me ditën e perëndisë. Vu, po kjo... Moj e ke gjetur këtë vjerë, moj ku e ke gjetur këtë vjerë? Se, moj, qa ka? Kë ke parë të ipi në makinë ti, moj? Kë ke parë të ipi në makinë ti, moj? Me moj e keme, a me këte? Me ty, moj, me ty e kam! He? Gorillë! Po të doa gorillë të bërë kurve mutit! Amena! Moj, na sego me qa ka thërë? A keme, qa kam të për ty me? Qa ka thërë, moj, kujtë ka thërë? A qa kam të për ty me, qa kam të për ty me, qa kam të për ty me, q Më të gafusin që... Po përqaj mua aty lo kërkotili, për qëmë du? Qatë kam tënë me, qatë kam tënë? Buritim, oj buritim, kishtë ardhur shpejt nga puna, edhe më kishtë kërkuar mua, i kishtë pjetur këta goril, kjo i kishtë thënë iku me njërin me makin. Në që makin shkova unë, moj? E? Në që makin shkova unë? Po pëse me targën do t'i shikoja unë, me? Po s'kam një për nësë në makinë, moj? Jo, kjo në makinë... Digjo, në ashtë una para nuk të pashtu, bëftë me ma. Unë pashtë në abysët, më duke si të tuat. Ja, këtë e mbra, pa? Ha! Këto bytë ishin. A pa, ja, pa. Këto... Iiii! Pa, pa, tane! Nja, me të shi. Në u betë tre copa ty dhe mërë një anejnë për para. Aneja në thelë për shënjeri i mirë. Ashtu të lumë të goja. Zitohet nga pak i epsi shumë. Zitohet? Po, e ka zemrën Florie. E që pytë? Po, pa, lëre mos e pytë. Florie ka. E di unë që kam shpi. E me ti mjati. Pos të përqe, kjo e qafo. Kam të drejtë edhe ato, kam të drejtë anë. A e ti me dy porta mos me luaj mua. Po në mërë, zorë me drejtit. O me mua me ato. E e rëzë dhe që pjetëra. Që omi ga e sjeni, mos omi, bik, një namo balokom se qatra. Rofsh. Falem derit. Omi, që ka buva kikë shu? Ishë ato në jetë aty më hajata sa që më kapi vishi një calafe. Që ka buva kimi, do më thonë që ka buva kikë shu? Ja, unë prandaj nuk shakiroj me ty. Se që a the më mirë të kishe pjerdu, së morave. Kje për ta morve, është talë ka dalë. Veshët, veshët, i kanë dëgjuar sa mua veshët. Në mbytë nuset me, në mbytë nuset! A, pika se suplinë, gjenë një plakë këtu dhe meren me plakën. Eqja, pa kush ka pa në hajër prej nusave që keni për të pa juve, amë? Ja, ma qafshme. Ka pa hajër, po dhe një vjerë si kjo asë hasmi, po se auro. Edhe nuset si ty, që do? Te qa kamun? E tere dhe e berje. Qa kam? Buzët me bëks, ticat me na i lërë, edhe bysët me asë tek në mbrapa. Ka me pirë, dhe. E qëronu, ashtë kriga, ashtë kriga.